Kreu i opozitës ruse Aleksej Navalni përballet me mundësinë e dënimit me burg me 3 vite e gjysmë në akuzat e shkeljes së lirimit me kusht të një dënimi të dhënë në vitin 2014, mas kjo që ishte konsideruar si e pabazë nga gjykata evropiane të drejtave të njeriut. Duke kërkuar lirimin e menjëhershëm të zotit Navalni, mijëra qytetarë protestuan të dielën në shumë qytete ruse, duke sfiduar kështu kërcënimet për arrestim dhe ndjekje penale nga autoritetet shtetërore. Grupe të pavarura të monitorimit thanë se në protestat që qeveria i konsideron si të paautorizuara dhe që u shpërndan me dhunë, janë arrestuar më shumë se 5300 persona për fshirë dhe gruan e opozitarit Navalni, Julia. Një gjykatë ruse e gjobiti sot zonjën Navalni me $265 për pjesëmarrje në tubim. Kremlini i cilësoi si huligan dhe provokator qytetarët që protestuan kundër burgosjes së Navalnit. Zëdhënësi i Kremlinit, Dmitri Peskov, tha të hënën në një konferencë shtypi se dialogu me njerëz të tillë është i pamundur. Opozitari rus po mbahet në paraburgim për 30 ditë që pas kthimit të tij në Rusi nga Gjermania në mes të janarit, ku trajtua pas helmimit gati vdekje prurës me agent nervor, sulm ky që sipas politikanit të opozitës është urdhëruar nga presidenti Vladimir Putin. Kremlini mohoi përfshirjen, por refuzoi të hetoi përpjekjet për vrasje, duke u arsyetuar me mungesën e provave. Shtetet e Bashkuara dhe aleatët evropiane dënuan arrestimin e Aleksej Navalnit dhe reagimin agresiv të qeverisë ruse kundër demonstruesve. Kremlini akuzon Perëndimin për ndërhyrje në punët e brendshme të Rusisë. Aleatët e zotit Navalni kanë bërthirje për protesta të martën para gjykatës së Moskës, ku pritet të zhvillohet seanca ndaj 44 vjeçarit.